e kanë një moral të ngritur për të cilën e kthejnë kreditin, por që vetë banka... Kredit e kësia në Kosovë janë ndër me tultat në evrë? Tullat në evrë, po, për asyqë se shqiptarët janë eksiste e jashtë zakonshme. Është me këtë planifikimin që e përmendët në fillim, pra që bëjmë plane jo sot për nesër, për me gjatë për të bërë edhe shtëpinë. Njësoj edhe me parët që i marim bërgjë, i kthejnë. Po, por që vlerësimin e projektit do të bëjë institucionet bankore, për asyqë se ta jenë të specializuar, për të bërë si vlerësime, për asyqë se kanë për çdo ditë. Dhe nëse ju e vreni një opinion të bankat, po fitojnë shumë. Së arë që fitojnë bankat shumë, ekonomia u ka zhvillot shumë. Është korelacion i drejt? Po pra, neve s'na pëlqen ata me fitu shumë. Por së arë që ata fitojnë shumë, na po zhvillohem shumë. A duhet gëzohemi kur shohim se bankat kanë fituar? A shiqo, unë e gëzohen a gjithë të qytetarit që fiton. Por edhe bankat? Institucionit që fiton du të mi u gëzu. Për arsy se sukseset e ti fitur se kriojnë budget të jashtëzakonshëm tjetër të investimeve të nevojshme. Ne shpeshëshojmë me gjelozi këta. E po, kjo është krijimi opinionit. Gjelozia ndaj atij që den, dhe gjelozia ndaj atij që ka. Për shumë, ja u marrë një shumë shumë klasik. Po. E bjen njeri një makinë dhe parkon para shpisë. Qine të thojnë ku e fiki shpinë. Ajnë mëngjes e qëtë shajnë e taksit mi makinë. Që, të kjo pasuraj edhe vetën edhe shpinë, pra syrë se kriojnë një makinë luksozet mirë, për të cilën nuk ezitojnë të gjitha ata që kanë dëshirë të transportojnë me atë taksi. Pra, forma e veprimit të pasuranë, por ato ajtë taksit mire nuk mund të ablej, po që se nuk e ka ndimin dhe garantimin. E nga shteti, Fondi për garantimin e kredive duhet urgjentisht të funksionalizohet, por jo me lejime politike dhe me kriju komisione politike, por me abort institucionit i cili pastaj i bortë dhe pasojat. Tash, në këtë stat që kam bëri, pra ka disa kompani, disa korporata që meren si shumë të sukseshme, unë vetë ju cilësova ju që në hyrje si një ndër biznismenet me sukseshme, jo vetëm Kosovë, por edhe në rajon. Dhe a kanë dikuar të kjo stres juaja edhe vitet e vështira që i përmendëm vitet 90, pra situata e luftës dhe pas luftës, që ne, ata që kanë arritur tja dalin këto situata, pas ta tjenë më të përgaditur se gjithë të tjere që kanë shkuar me një ecje normale, kanë shkuar fillimi shkollimi, pas ta i seminaret, konferencat dhe këto studimet e ndryshme, pas ta i ka pasur një mbështetje nga familja e fort, garantimi kredive, mbështetja nga shteti. Ne nuk kemi pasur thaj se asë njërën nga këto, janë hapa krejt jo tipik të zhvillimit. A në ka bërë kjo më të fort? Është vërtet që gjithmonë okupatorit të banë të fuqishëm. Por edhe institucionet vendore nuk e kanë atë rol të fuqizimit, për asysë se bazohën e publik dhe ndërtimi opinioneve në publik të dëmton moralisht, për arsysë se a bënd të punojsh ditë e natë e të përshmohesh në publik. Ajo është pengesa, nuk është pengesa e parove, se ne të cilët kemi kriju, përshra unë në këtë pjesën e jetës time, unë 99% i përkushtu në punës. 99%? 99%. Unë nuk ndalë, s'kisha më ndalë, por a drejti këtë që ka shumë pare për kreditim Kosovë, sa nuk po muj me i morë, me i shpenzu dhe me investu se s'po kam kapacitet personal dhe njërzor. Pra vetëm mungojnë njërzit, ju thënë ju mungon koha, cikli 24 orës nuk për ju del? Jo se mdel. Nuk të dalin 24 orës. Për ndryshe do të punonit më tepër, do të investonit më tepër. Po shumë më tepër, po ati qka, e sa më shumë,